Të dashur demokrat, i nderuar lideri historik i Partisë Demokratike profesor dr. Sali Berisha, të nderuar qytetarë që mbështesni dhe votoni Partinë Demokratike. Sot është një ditë e bukur për Partinë Demokratike dhe për demokracinë në Shqipëri. Ky sotmi nuk është një kuvend i zakonshëm. Ky sot është kuvendi ku pushtetin e kanë antarët dhe jo kryetarët. Këtu pushtetin e ka vota dhe jo emrimi. Kjo është arritja më e madhe për Partinë Demokratike në 30 vite demokraci. Ishte e rëndësishme të kuptohej se zemrat e demokratëve mund të rifitohen vetëm duke thënë të vërtetën e smundjes së Partisë Demokratike, zhdukjen e institucionit të votës, eliminimin e meritokracisë, azgjësimin e demokracisë së brendshme. Partia Demokratike ishte kthyer në një parti pa shtyllë të qëndrueshme, besimi e merite, pa fibër politike, ku një njeri vendoste për gjithka dhe për gjithkënd. Tani, vota përcakton kush do të drejtoj, kush do të kandidoj, kush merr përgjegjësi, që nga kryetar për deputet dhe kandidatët për kryetar bashkie. Ky kuvend duhet na shkëpus nga modeli humbës 8 vjeçar, sepse ne jemi demokratët që i besojmë votës, i besojmë njerëzve tanë, ju besojmë qytetarëve. Unë vetë jam produkt i një procesi të jashtëzakonshëm që ndodhi me bazën e Partisë Demokratike duke u bazuar tek vota. Vota ka sjell garën reale brenda nesh, ka rritur konkurrencën, ka rritur pjesëmarrjen e demokratëve për të vendosur ata vetë se kush do t'i përfaqësoj në parti dhe kush do t'i përfaqësoj në pushtetin qendror e atë lokal. Partia Demokratike është sot një trup i ringjallur nga ushtrimi i demokracisë direkte përmes votës së antarësisë. Kjo ishte kura më e mirë për sëmundjen e rëndë të kryetarokracisë. Të dashur demokrat, kam besimin absolut se përfshirja antarësisë me votë në proceset e rëndësishme për partinë do të përbëj shtyllën kryesore të fitores së Partisë Demokratike në zgjedhje. Besojeni këtë, e kam përjetuar në zgjedhjet e fundit në Shkodër. Me 6 mars Shkodra mbeti fortesa e vetme demokratike në Shqipëri, sepse respektuam votën e antarësisë. Ne mundëm të jepnim shpresë demokratëve se ne mund të ringriheshim dhe ne u ringritëm më të fortë. Ne fituam në Shkodër sepse ishim në anën e drejtë me shumicën absolute të demokratëve dhe qytetarëve të ndajshëm për këtë. Me një ekip të sprovuar në fushatat për Partinë Demokratike, me kuotat më të larta të besimit, me energjinë dhe punën e palodhur për të marrë dhe merituar edhe votën e fundit. Ne fituam në Shkodër sepse ja dolëm të rikthejmë tek njerëzit besimin e humbur tek Partia Demokratike dhe leadershipi i saj. Kam bindjen time të thellë se ky kuvend i hap rrugën e fitores së Partisë Demokratike në zgjedhjet e ardhshme lokale. Ne kemi përgjegjësinë historike për të fituar një lloj si Shkodrën, Tiranën, Durrësin, Elbasanin, Korçën, Kavajën, Lezhën, Sarandën dhe gjithë qytetet e tjera. Sot është më e mundur se kurrë. Na duhet vetëm të punojmë me përkushtim dhe besimin që kemi rivendosur me demokratët ta injektojmë tek çdo votues. Njerëzit presin një alternativë të besueshme politike dhe ne kemi detyrën historike për ta bërë Partinë Demokratike partinë e shpresës të njerëzve të etur për në Shqipëri. Të nderuar delegat, me pjesëmarrjen tuaj, me votën tuaj sot në këtë kuvend kombëtar, ju nuk po vendosni vetëm për Partinë Demokratike. Me votën tuaj, me votën tonë, do t'japim shembullin që i mungon prej shumë vitesh Shqipërisë. Ky mesazh nga kjo sallë do të përcillet fuqishëm tek çdo shqiptar për të nisur të gjithë bashkë një rrugtim të sigurt drejt fitores dhe ringritjes së Shqipërisë aty ku e meriton. Sot, për fatin e gjithë secilit prej nesh, vendosin demokratët me votën e tyre. Vendos shumica. Ne kemi detyrimin të jemi në lartësinë e pritshmërive të atyre që na dhanë besimin. Vendit i duhet një ndryshim dhe këtë ndryshim mund ta sjellë vetëm Partia Demokratike në qeverisjen e vendit.
Skemave të konfliktit dhe përçarjeve ju ka ikur koha. Është koha që ne të frymëzojmë njerëzit. Është koha të bëhemi zëri tyre. Është koha të bëhemi bashkë. Ne kemi nisur një kurs të ri në Partinë Demokratike. Le të punojmë të gjithë së bashku për të, sepse ja kemi bërë fëmijëve tanë dhe vendit tonë. Presidenti Amerikan Thomas Jefferson thoshte, unë i besoj shumë fatit. Sa më shumë punoj, aq më shumë fat kam. Kjo ishin fjalët e një presidenti të madh Amerikan. Sot, ky është momenti ynë, kjo është koha jonë. Rrof Partia Demokratike, Zoti e bekof Shqipërinë, ju falenderoj.